Jemi pran buzëm njerëz, kemi vite, sepse kanë ngjecur gjithçka. Vendina e lotëve. Atëherë më fal, sepse mundon realisht ta kuptoj, kanë ngjecur gjithçka çfarë, sepse ekonomia është në rritje. Investimet publike vazhdojnë. Nëse mund të ndryj pak reformat, jo qoftë te kjo pjesë. Po, do të bëj një se Shqipëria është e parë nga dëshirë për të larguar krahas reforma këtë vendin, s'ka sens. Njerëzit nuk gjejnë veten, është shumë e thjeshtë. Njerëzit nuk gjejnë veten, të rinë mbarojnë, siç e tham. Mbarojnë universitetin, e kanë shumë të vështirë, nuk kanë qef, nuk kanë dëshirë të merren me politikë dhe kanë të vështirë ose të pamundur që të gjejnë një punë. Dhe ky është një diskutim vetëm. Tani kuptoj se pak për gdhëlen që duan të vënë të largohen edhe ky mund të jetë një element. Ky mund të jetë një element. Kuptoj që është edhe ana psikologjike të situatës së tërësi, sepse kur dikush merr vendim për të larguar nga vendi i tij, padyshim që elementet ekonomike janë të rëndësishëm, po edhe elementet pritshmërisë. Ekonomia funksionon siç e dimë ne në ekonomisë të themi që vlera aktuale prezente diçka e pasurie, varet nga ajo ti pret në të ardhmen. Kështu që nëse pritshmëritë janë të zbeta, përgjithsisht kjo është ajo që bën analizë çdo familje, thotë fëmia im kujton këtu, kam të ardhura të mira, por nëse unë edukoj me një shkollim i cili është i mangët, nëse pas nesë një kohë ku ne do jemi pjesë e integrimit evropian ose pjesë e Europës, le të themi, do ketë një tjetër konkurrencë në gjithë këtë zonë. Kjo është shumë elitare si qasje. Jo, po them pse është elitare sepse patkesisht se besoj që familjet e thjeshta shqiptare kanë problemin që stresë mesme. Fëmijët e tyre nuk do kenë arsimin e dur kur të jenë pjesë e bashkimit evropian. Një nga arsyet atyre që ikin stresë mesme, unë them që duhet të jetë pasiguria ekonomike. Patjetër, patjetër, është kjo. Një çift i ri, ta marrim më thjesht, një çift i ri e ka të pamundur që të marrë një apartament të krijojë një familje. Se vendosim, po kjo nuk është në Tiranë me një rrogë, është misioni i pamundur, është